Përshëndetje. Sot kemi përgatit shpageta në lloj omleti. Shumë i shijshëm edhe shumë i lehtë dhe i shpejtë. Ktu kemi 3 ve, pak spanaq, qep, kashkavall, edhe mermesat. Tash fillojmë me vezë. Shumë i mirë, i shishëm, edhe i lehtë. Tash e provojmë. Këtu duhet me konë pakës të ftofta. Shpagetat. Tash më varet sa persona jeni, sa jeni, që ashtu e dy fishoni. Unë sot me konë bo për 4 persona. Këto nuk kena me i fut në forë, asë kërkun vetë në fërtejre. Si loj omleti. Ta shkëm me spanaqin. Pak qepe grimconi shumë im. Edhe, kaçkavallin. Kjo është kaçkavalli i bardhë, po mundën edhe normal kaçkavallin, si që shë përdorëm gjithë. Tash lëshoj në furën, paskum. Deri sa të përzimna. Ja qesim veç pak vaj. Se kjo është ku shiko këto endë. Këtë fërtirën, këtë loj, nuk e kapë. Mund është shlirë edhe pa vaj me bo. Ta që qesim. Dy lukë vegeta po erza. Dhe qesim biber të zi. Kush e dojnë pak ma djekst. Edhe kem edhe melmes të hudrës, është e grime e tërt. Edhe pakës magdanoz. Edhe i përzim. Keni shumë ko mundën e përshembul me nxes me i zi me i lonë zime ku të veni prej punën se edhe të ftof ta bën kur të veni prej punën vete me i bëni unë nuk i kom zi edhe shumë se tash nëse i zin shumë tu i për zi bëhen shumë lomitën. Si më nëzë, duhet me nëzë shumë mirë, e dhe që, tash kena me qinë fërtire, tash e kena nëzë kogja mirë, e nalim pak gjallën. Ujtë do të mja ullon formën. Tash këto kena me lanë për 5 minuta një në nënë, 5 minuta një në tjetër, edhe me i du të dhu,
Bütün koca prosedur zorşme. Merutulu. O tek şirinler. Taş. Një anë në anë këna bo, këna me rëtullu me një farë mënyre, së është këgja si zërë. Po të provojmë. Sa bukur është dalë. Taš, edhe në tjetërën kështë. Është si një lojë mbiti, a përshë sa bukur, a përshëni, sa i bukur duke. Tani po mu i më shuqëru ka një copë si një lojë pice me pri, dhe më shuqëru me daj sosë, së me majonezë, së dishë. E mblojmë të ashtëllëm edhe për 5 minuta, në zjarë ka gjatë mirë. E tash, është gotë. Të këna qitë pak ka qka valë. Ka mundën i më shëqëru me qka të dëni. Shumë e shishme, mundu mja qikë një. Shtë që? Nga buftë mirë.